Inflacioni është term të cilin e dëgjojmë shpesh nga ekonomistët, por se çka do të thotë me të vërtetë, qytetarët e kuptojnë kur shkojnë tek arka e marketit dhe gjërave ushqimore. Gjatë muajit nëntor të vitit paraprak, krahasuar me të njëjtin muaj të vitit 2024, inflacioni ishte 5.3%. Sipas Agjencisë së Statistikave, tek pajisjet personale të transportit, ka ngritje të çmimeve për 18.1%, energjia elektrike 15.5%, buka dhe drithërat 5.2%, qumshti, djathi dhe vezët u shtrenjtuan për 10.5%, kafja, çaji dhe kakao 14%, mishi u shtrenjtua për 13.7%, lëndët djegëse të ngurta, dru zjarri, pelet 9.6%, pemët 16.1%, perimet 3.3%, sheqeri, reçeli, mjalta, çokolata dhe ëmbëlsirat 4.5%. Mallrat dhe shërbimet për mirëmbajtjen e zakonshme të ekonomisë shtëpiake 5.3%, arsimi 3.8%, veshjet 2.7% dhe transporti rrugor i udhëtarëve u shtrenjtua për 1.4%. Një ndër shembujt që e ilustron më së miri ndikimin e ngritjes së çmimeve në jetën e qytetarëve është fakti se, si për shembull, në vitin 2018, 30 copa vezë kanë kushtuar €2.45, ndërkaq në vitin 2025 çmimi është €5.45, e vende mbi €6. Në 2021 orizin e kanë marrë me €1.40, sot e kanë €1.73, millin e kanë marrë me 0.60 cent dhe sot e kanë 83. Bukën e bardhë e kanë marrë nga 25, sot e dorëzojnë me 70 cent, qumshtin nga 50 cent për litër, sot e kanë €1.25, vesën nga €2.5 në 2021, sot i kanë €5.40, vaji ushqimor nga 0.85 në €1.67, sheqeri nga 0.70 në €1.20 dhe uji mineral nga 0.15 në 0.38. Po nuk po them që pagat i kanë marrë nga 600 në 1.200, nga 800 në 1.500. Ekonomisti Qorolli mendon se përballë inflacionit ka munguar dora e shtetit, sidomos mungesa e veprimeve nga ministrat e dikasterëve që e prekin ekonominë. Dhe çka është desh të bëhet, shumë është lehtë. Vetëm investimet kapitale është desh të rritë në komuna ashtu siç i ka përkrah komunat ku ka udhëheq vet, dhe ne sot nuk do ta keshim këtë projekcion. Dhe çka pritet në 2026 do të pritet plus një 5% përsëri në produkte, dhe pritet që gjitha taksat e shtetit duke filluar nga ato të regjistrimit të veturave, nga tërheqja e dokumenteve, nga gjitha taksat doganore, nga gjitha taksat e ATK-s, do të pësojnë rritje nga normat e interesit dhe gjobat, dhe sigurisht edhe bashkëdhëtarët kur të vinë do të paguajnë edhe tatimin pronë për 110%. Kur inflacioni e godet ekonominë, qytetarët janë para dy zgjidhjeve: të blenë më pak ushqim në mënyrë që të harxojnë më pak, ose të mos e ndryshojnë rutinën, por duke pasur parasysh pasojat në xhepin e tyre. Valla, për çmime më të larta se në Kosovë, po më duket që në Evropë nuk janë. Edhe çka po dalin perëndim e po kthehen, po tregojnë, më shtreta janë këtu në Kosovë se në perëndim që kanë rrogat 10 fish më shumë se na shembull. Lutem, po si jo, po manifestohet te voglushi i vogël që është minore, lemo të rriturit. Këto syt janë me po, na nuk duhet na duhet neve na nevojitet vetëm faktët. Me faktën na shkojmë si shoqëri përpara, jo këta, ata. Një ndër kauzat me të cilat vazhdimisht është mbrojtur qeveria udhëhequr nga lëvizja vetëvendosje përgjatë këtyre viteve të fundit ka qenë ligji për çmime tavan për produktet bazë, që e kishin hartuar, por se i njëjti u dërgua në gjykatën kushtetuese nga partitë opozitare. Gjykata në fund të 2023-s e shpalli të pavlefshëm duke vendosur se i njëjti nuk ishte në përputhje me Kushtetutën e Kosovës.